Në fakt, qytetarët, duke marrë parasysh ndoshta dhe procesin e këshillimit kombëtar dhe fakti që u nis me një pritshmëri më të ulët të reagimeve se sa ato që erdhën, sepse ishin mbi gjysmë milioni shqiptarë që dhanë reagime, ndoshta nga ky proces me këtë pozitivitet në reagim të qytetarëve për 12 pikat, mendoj që ka qenë dhe iniciativa për të hapur këtë diskutim më gjerë. Nuk e di nëse do të ketë njëjtin reagim qytetar për dhënje propozimesh, por për sa folëm pak më parë, tham që është gjithë përfshirëse, nuk e pengon ndoshta asnjëri, edhe pse ky proces nuk është një proces juridik që ka përzidhje nga populli, por është një moment i mirë që nëse ka persona të cilët kanë interes të japin mendimin e tyre, pse jo të mos përfshihen. Nga ana administrative kjo kërkon punë dhe nuk është çështje votimi, e them edhe një herë, njësoj siç folëm për grupin parlamentar, ku na u bë qartë që kryetarës nuk ka të bëjë me sa vota merr kush emër propozohet. Ky është një proces për të sjellë emra. Pra administrativisht ngarkohet, por mundet që brenda emrave që sillen do të ishte më e qartë në rast se ne do të kishim disa emra dhe qytetarët do shprehin pëlqimin ose mos pëlqimin për këta emra. Ne pa patur këtë dhe ju e shikoni çfarë ndodh. Ka emra të cilat tani në media dhe kjo nuk është një proces që duhet gjykuar. Është një proces natyral human. Por e para, a do duan vetë ta persona të cilat mundi propozoj Anila, Julia, apo kushdo tjetër, të lakohet e emri në media? A do duan të jenë president? Sepse dhe kjo është një pyetje më veta. Dhe unë jam e bindur që duke menaxhuar me një informacion të klasifikuar në thojza. Kur do të dalin emrat faktikisht? Kur do të mësojmë ne? Besoj që me shpalljen në datën 4 edhe të kalendarit, por mbi të gjitha edhe të mbledhjes që mund të bëjë secili nga grupet parlamentare, ne kemi lënë edhe një mbledhje kryesie e javës tjetër. Mbas asaj, ku data 5-6 do të kemi emra. Kush do të bëjë vulën e fundit për kandidaturat kryesore? Sigurisht një apo dy, kryeministri. Kryeministri, kryetari i partisë, po. Dhe këtu pastaj themi për çfarë duhet i gjithë ky proces kur fund fundi do jetë Edi Rama ai që do të marrë. Unë vi nga një eksperiencë, më lejo ta them, korporative në një vend të Bashkimit Evropian, Gjerman. Dhe kur kishte momente shumë të spikatura të zgjedhjes së një pozicioni kyç, dhe ne kemi qenë drejtor ekzekutiv në 27 banka në shumë vende të botës, na jepte mundësinë që thonim emër. Ai vendoste vetë CEO i atij institucioni, asaj korporate. Por besoj që gjithë përfshirja është marrja një mendimi të dytë, dhe e dyta rrahje mendimi, së fundmi vendimarrja vjen edhe bazuar në disa kritere apo diskutime që vetë pjesëmarrësit i qasin.